Për me rikëthy në diskutim ligjin e punës, i cili është në proces amandamentimit që nga viti 2018, mirë po qeveria po e fut në agendën legislative, po e heq, po e fut për sëri, po e heq, dhe tani nuk e kemi më në agendën apo në programin legislativ të qeveris për 2024. Pra, në 2018 ka nisë amandamentimi i këti ligji, edhe si vjet ka qenë, a ka qenë pjesë që nga janarja? Ka qenë pjesë e diskutimeve, më pas është heqë nga programi legislativ. Kemi reagu disa herë, mirë po qeveria nuk është përgjigjë dhe nuk ka marë asë një masë për ta rikëthy në diskutim. Pra, në tetor të viti 2018 ka qenë hera e fundit që është diskutu projekt ligje. Ne kemi dërgu reagim disa herë, dy të fundit kanë qenë me 15 shkur 2024 dhe 26 gosh 2024, asë një reagim nuk kemi marrë nga qeveria, qovë nga zyra kryeministri, qovë nga Ministria Financave, Punës dhe Transfereve. Pra ndaj, Forumi Ekonomik i Grave ka organizu një protest paqësore ditën e djeshme, me tregu që nuk pranojmë justifikime dhe nuk pranojmë vonesa. Dhe tëtë, këj ligj ka qenë duke u punu, duke amandamentu, që me pas dalim qka e në ide të amandamentimit, por teknikisht është hequr nga programi legislativ tash këtë muaj, apo nga janari? Jo, ka qenë pjesë e programit, ka qenë i planifikum, mirë po me pas vetëm është hequr dhe askush nuk e diskutuan. Asë një komend, shka asë një arsye pëse është hequr nga programi legislativ? Asë një arsye, asë një komend nuk.